Nga fillimi i vitit 1983, në kampin minier të Qavbarit sjellin një dënuar, drejt të veçantë nga tjerë. Është kryekëshilltari juridik i diktatorit Hoxha, ose shefi i zyrës juridike të sekretarit parë të PPSH, quhet Vahid Lame. Është i natyrshëm interesimi që ngjall ardhja e tij në burg, jo vetëm për postin që mbante, por edhe sepse ka njohur nga afër diktatorin dhe bandën e tij. Shumë prej nesh tentojnë t'i afrohen dhe zënë miqësi me Vahidin, por të gjitha përpjekjet u vendëm. Vahidi u qëndron larg të gjithëve, sillet me të gjithë me një lloj mirësjellje, që asgjëson që në lindje çdo përpjekje për miqësi të ngushta ose për të shuar të paktën ndonjë përshëri. Për shembull, si është me shëndete me mendje vampiri, i vetmi që mund ta bëjë këtë është Aladdin Kapo, si nipi ish numri 2 Hysni Kapos. Aladini nuk ka asnjë lloj marrëdhënie me familjarët e vet. Sa për Hysni Kapo nuk ka patur kurrë simpati, sado që e kishte Xhaxha. Patën bizetuar bashkë kur punonin në det edhe për Hysnin. Kur i thash një herë se në rast vdekje të Enver Hoxhës, Hysniun vetë i kishte i pari zvend si mundshëm e ti. Aladini e përjashtoi kategorikisht një mundësi të tillë. Me sa dinte Aladini, marrëdhëniet Enver Hysni kanë qenë gjithmonë më se normal, madje të përzemërta. Aladini tregonte që kur kishte vajtur një herë për të takuar Xhaxha Hysniun, kishte hyrë në sallonin e pritjes, oficeri i shërbimit të rojës dhe i kishte thënë: "Shoku Hysni, më falni për shqetësimin, por shoku Mehmetçiu kërkon sa më shpejt të takohet me ju në shtëpinë e tij." Hysniu, sa do që atë ditë nuk ndjehej mirë me shëndet, pa të brofur brik në këmbë, si djalë i ri. "Faleminderit," i thoni shokut Mehmet, "se po nisem me njëherë për tek ai." Vurare apo mirë ndjeva që Hysniu e kishte frikë Mehmetit. Kam qelluar aty edhe kur e ka lajmëruar vetën Enver Hoxha për takim, dhe ai nuk e ka prishur Terezin, është ngritur vetëm pasi pa të marruar kafen, dhe nuk e linte kur bizetën për gjysëm, siç ndodhi kur e thirrën Mehmeti atë pasdite. Më pati të reguar dikur Aladini. Por jemi në vitin 83 dhe Mehmet Shehu ka një 2 vjetë që ka vrar vete, dhe numëri 2 pa diskutushim në Shqipëri është bërë misalia. Aladini duket mjaft interesuar për të njohur Vahidin, këshilltarin juridik të vampirit. Më kërkon kafe dhe takëmet e kafes. "Make," i them, "vetëm Aladini më tratështu, unë e të rasbuçko." Pranoja i miku të pi një kafe me mua, të shoh nëse mund të mësoj në dojnë gjotëre prej ti. Ndërka që unë, deri sa të vijë Aladini me lajme të reja, përpiqem të përkthej nga anglishtja ndonjë prej poezive që ka sjellë Sherif Merdani nga burgu i Burreli. Mbas më së dy orësh vjen Aladini i qeshur. Gjithë ato gjëra të reja mësova nga Vahidi. E para, Enveri ka disa vjet që e kalon pothuajse fare trut. Është fare i pjerdhur. Si thonë, frenat që atëri kanë dorë vetëm në xhmijë. Asnjërit nuk jam band t'ja bëj fjallën dysh asaj. Ajo flet e firmos, në emër të Enverit. "Por Ramizi," thua ti. "A, më foli edhe për Ramizin ky, Vahidi." Ramizi ja pas kanë kopur Vahidit. Disa vite me radhë në kryes zyrës juridike të Enver Hoxhës, nuk kam patur kur asnjë mos marveshje me juristët tjerë që punojnë atë zyrë, në nënhurdhrat e ti. Por kishtë ndryshuar gjendja, kur prej 6 muajsh filloj punë këtë zyrë, një jurist tjetër, krejt i pavë dhe shumë arrogant, gati të kapet me grushta edhe për vrejtjen më të vogël. Herë në fundit me zorë ndanë shërin e ti me i kolegë zyre. Duke komentuar këtë njarje, Vahidi kishë bërë këtë koment, e kush do t'i edhe i qenë birkjeni, a i goma, kje masoli këtë idiot. A i kje pati sjell atë idiot në zyrën e Vahid Lames kishte qenë vetë Ramisalia. 2 muaj më pas, në nëntor 81-shit, mbahi kongresi 8 i përpësios. Vahidin e arrestuan në salën e kongresit. Delegatëve të kongresit u thanë se ai po përgatiste një atentat kundër udhëheqësit lavdishëm. Nuk e keni idenë se ai po shtresh Ramiz. Me keqja është se ka edhe përkrahjen e nxënies dhe do t'jetë ai numri 1, sa po të vdesen veri. Nga fundi bisedës afrohet dhe një shoku ynë që ka qenë në Burrell. "Kam njohur në Burrell," thot ai, "njërin që ka qenë korier i shtabit përgjithshëm gjatë luftës. Më ka treguar një gjë shumë tronditëse për masakrën e Tivat. Kur shkoi në shtabin e përgjithshëm dhe kishte thënë i alarmuar, jugoslavët po i vrasin të gjithë djemt kosovarë, që u dorëzoi atyre Ramisalia." Shefqet Peçia kishte plasur qesh. Enveri kishte shkelur shefqetit këmbë, poshtë tavolinës dhe kishte thënë me qetësi: "Duhet jetë lajmë i rrem, prandaj edhe qesh i shoku shefqet. Mos ki merak, mund të shkosh." Me këtë problem merret direkt komisari korpusit, shoku Ramis. "Ke për ta parë që e zgjitha i këtë punë."
E zgjidhja, ashtu si shdinte Ramizi, i la shkia t'i vrasin mira djemtërin Kosovar, në Tivar. Por në parë se t'arinin Tivar, ku vranë ata që mbetën gjallë deri aty, me kindra ishin kufumat e Kosovarëve që mbetën prenda kufive ta. I thash vajtit të më thotë se si duhet t'i shkruaj një letër Enverit për t'u liruar dhe Aburku. Më thotë Aladini, kur mbetën vetëm. Absolutisht jo, më tha vajtit. Këto loj letra është përfundoj në kosh. Në do të lirojsh nga burgu duhet të shkruash vetëm në xhmijës. Ajo i hape i lecon vet letrat që drejtojnë asaj. Do të shkruash atë letër si të të themun. Më lërë disa ditë të mendohem. Të themun kur të shkruaj, mos kimra, edhe ti e shi sigur se ajo letër do të bëj punë. I anjo trut në xhmijës e di se çfarë i pëlqen të shkruaj. Si t'ja shkruaj, sa t'i shkruaj. Po dha urdhra jo për një gjë ka marrë fund. Bëhem copash të gjithë për t'ja çuar fjallën në vënd dhe nuk e lë asnjë punë për Jusëm. Nuk e di që e litë me Ramiz. Dy javë pas kësaj bizede Aladini më thotë se postoj letrën për në Xhmi Hoxhën. Skalojnë dy muaj, ka qenë qershor 1983. Aladini në të rrasin në Tiranë për një takim e zvëndës prokurorin e përgjithshëm. Emër e djalë i drejtuet prokurori, sa thellë, sa larkë keni shkuar me armiqësin tuaj. Fillon bisedën prokurori, duke treguar pirgun e dosjeve, por Aladini që para se të nisej për në Tiranë, ka bërë disa seanca stërvitore me vajtin. Nuk e prish gjakun, hidhet në sulm si pas porosisë së vajt lamit. Shoku prokuror, unë kam qartë që sa herë ju të lexoni ato dosje, aqherë duhet të më dëgjoni. Por keni parasysh se ato dosje janë përpiluar nga ustallarë, që ja kanë marrë parasysh se dikur këto dosje do të shkirtohen nga dikush tjetër. E bëjmë një provë bashkë, dilte dritarja. Zgjithë si lindoj që po kalon aty poshtë për punë të veta, arrestoj edhe ma jek muat i bëj hetuasi. Më thuaj përse do të adnosh dhe përna muajt ke për të parë të një, të penduar, me fajtë të pranuar, ma dje ka gjetur edhe të shmitar, kundër vetë. Dakort jam e ju, kjo është një maskarëllëk. Por t'jeni sigur se kjo maskarëllëku që hetuasia ka bërë me mua dhe me shok të mi, ne armik as pa. Sa t'jem gjallë, do të them që ne hymë në burg sepse dikuj kjo mu shmendja, që ne jemi armik. Unë nuk kam asgjë për të shtuar. Nuk kemi qenon gjë i vërtet, por jo ama të më të nonin 15 vjetë borë. Në djetorin 1983, Aladini t'ju falë pjesë e mbetur e dinit dhe u lirua nga kampi i Qafbari. Kur u përqafuam para se dilte më thaj për lotur, do të bëqmos vëllaçko, që edhe ti dalësh sa më parë, që këtej, që nesër do të vete në shpinë tënde, që uaj e që ke dalë edhe ti nga burgu me mua. Ruaj vete, miru pafshim jashtë burgu. Ishte rrëfimi autorit Maksim Rakipaj, publikuar nga Memorie Pikaj. Maksimi me origin nga Përmeti u diplomua në shkollën e marinës në Vlorë. Në vitin 1972 u emërua oficer në flotën detare tregtare. Në vitin 1977 u arrestua dhe u dënua me 15 vjet burg politik. Në përbërjet një grupi ku bënte pjesë edhe kolegu i tij, Aladin Kapo, djali vëllait Hysni Kap. Si shkak për dënimin e tij ishte edhe biografia familjare. Mbas mbarimit të luftës, dy nga xhaxhallarët e tij u dënuan me burg politik. Gjyshi u shpall kulak dhe në 1976 i ati u përjashtuar nga partia. Vuajtjen e dënimit Maksi e filloi në kampin e Ballshit dhe në 1979 u transferua në kampin e Spaçit e mpas në atë të Qafbar. U lirua në 12 shtator të vitit 84, duke përfituar ulje dënimit nga një amnistie përgjithshme. Faleminderit.